Regjina Debrova, 25 vjeçë, gjeti vdekjen sot në maternitetin e Elbasanit me njëherë pasi solli në jetë foshnjën e saj. 25 vjeçarja pati një lindje cezariane dhe më njëherë pas operacionit ajo pësoi një atak kardiak. Familjarët akuzojnë bluzat e bardha për neglizhencë në dhënien e shërbimit, pasi sipas tyre mjeku kardiolog është paraqitur me shumë vonesë. Ishim atje, doli hyri Regjina, tha, takohemi tani me Alean, tha. Mirë po ajo nuk erdi, ajo nuk u kthy, nuk erdi. Doktori zemrës është vënë? Doktori zemrës është vënë 4 orë, 4 orë, dhe kur ka ardhë me një kështu, shumë avash, pa, me gjithë tangërlik. Ta shi si kjo punë të shkoj dhe në fund. Burime zyrtare nga Spitali Elbasanit bëjnë me dije se diagnoza e 25 vjeçares Regjina Debrova është soferencë fetale progrediente. 25 vjeçarja ishte paraqitur në maternitet në javën e 42 të shtatzënisë, sipas mjekëve 2 javë me vonesë. Edhe pse operacioni ka shkuar shumë mirë, më njëherë pas daljes nga salla, pacientja ka pësuar suspekt trombeoli pulmonare e ashtu quajtur infarkt mushkrie. Autopsia do të zbardhë më tej shkaqet e vdekjes së 25 vjeçares.